Çfarë i bën hebrejt të jenë njerëzit më inteligjent në botë? Besimtarët e krishterë e dinë se Jezu Krishti ka qenë hebre. Me siguri keni dëgjuar dhe se Einsteini ka qenë hebre. Adhuruesit e modës e dinë tashmë se Calvin Klein ka qenë gjithashtu hebre. Disa nga ata që janë lexues të rregullt të librave të ndryshëm ndoshta kanë dëgjuar edhe për Anna Frank, vajzën me ditarin më të dhimbshëm të shkruar ndonjëherë, që po ashtu ka qenë hebre. Ajo çfarë të kalon më njëherë në mendje kur flitet për hebrejt është inteligjenca e tyre shumë e lartë. Studimet kanë treguar se koeficienti i tyre inteligjencës është rreth 15 njësi mbi mesataren, duke i bërë ata të njihen si gjeni në popullatën botërore. Kjo gjë nuk është pak. Por çfarë i bën hebrejt kaq të zgjuar? Në fakt, ka dy teori të mbështetura nga mjek psikolog dhe shkencëtar në mbar botën, njëra ka të bëjë me aspektin gjenetik dhe tjetra me ambientin që i rrethon. Aspekti gjenetik. Thuhet se hebrejt e kanë të trashëguar në gjene inteligjencën e tyre. Shumë persona mund të mendojnë se inteligjenca, nëse nuk vihet në punë, është e kotë, por studimet kanë treguar se fëmijët e hebrejt, edhe të pastimuluar nga ambienti për ta treguar inteligjencën e tyre, sigurisht kanë treguar intelekt më të zhvilluar se fëmijët e tjerë. Mirë po, të njëjtat studime kanë nxjerrë në pa edhe shumë sëmundje në rrethin e hebrejve, pothuajse çdo hebre vdes nga sëmundja Gaucher.